Po ne po kërkojmë ngritje pagas për shkak se tregu i punës ka ndryshuar dhe punëtorët e Kekut kanë filluar të ikun nga vendi për shkak të pagave të ulta. Ne e shohim edhe inflacionin nga viti 2018 deri më tani janë dikon rreth 30% në eurozonë e nuk po bisedojmë për Kosovë se mund të jetë një 50-60%. Realisht paga e punëtorëve të Kekut është 8 e ulët krahasimisht me punën që e bojnë, me rrezikshmërinë që e kanë ato dhe ne kërkojmë normalisht ngritjet e pagave sepse në sektorin privat e shohim rreth 1200 euro është një vulkanizer ku e pashë një ditë një konkurs që është hapë, kurse një vulkanizer i tirë në korporatën energetikit Kosovës është 676 euro, po gjithë njështë të si elektrik, mekanik, vulkanizer, saldus, edhe të tjerë janë me 676 euro, e paga ma e lartë në kek krasi, jo e aty në menazera, mirë po deri të menazeri është 983 euro. Kështu që tregu i punës ka ndryshu dhe ne e shohëm që në Kosovë një kamarjerë sa di ka 500 e deri 700 euro pagë, kur që punëtorë të kekut me pas një pagë të njëjtë, kur vdesin për çdo ditë prej smundjeve profesionale që i marrin dhe kushteve shumë të vështira që i kanë, e krahasimi nuk bëhet në këtë formë. Pra edhe tregu i punës ka ndryshu, njerëzit kanë fillu me ikë, një ditë korporata energetike e Kosovës mund të ketë miliardat, po nuk mund të ketë punëtorët që i kemi sad, pra njerëzit që kanë një përvojë të gjatë në korporatë, detyrohen të ikun nga vendi, detyrohen të lirojnë vendin e tyne të punës, që besa dhe shumë prej tyne po smuën dhe po vdesin, si rezultat i smundjeve profesionale që ne dishojmë që e marrin ato. Zotë Lumnica, keni diskutuar me menaxhmentin, po a dëgjojnë hallet apo jo? Po me menaxhmentin kemi diskutuar dhe ka thënë shumë qartë prem që nuk do të ketë ngritje të pagave, sepse jeni, që po dhjone si pas tyne, sigurisht se ata e mendojnë investimet e kapitalit, i mendojnë investimet e energjisë të pastër, i mendojnë në shpronësimin e tokave që nuk është obligimi tyne heqë, po është obligimi i qeverisë Kosovës, pasi që është aset nacional, dhe nuk i mendojnë asë njëherë punëtorët. Zdo shtetë në botë, në cilë nuk e mendojnë si prioritet punëtorin, është shtetë i varfër. Të gjitha shtetet e basne, fillimisht e mendojnë punëtorin, standartin e tyne, pastaj e hapin i biznes. Kurse në Kosovë kjo nuk ndodh, nuk po ndodh për fat keq edhe në korporatën energjetike të Kosovës. Ne e shohim çdo ditë para pak çastësh kuptova se një punëtor i Kekut ka vdekur, pra një punëtor me një mosh jo ku me ditë sa as 50 vite jo, dhe kjo ndodh jo vetëm tani, po ndodh për ditë për shkak të rrezikshmërisë. Merrem me mend punëtorët më të rrezikshëm në Evropë, nuk ju paguhet rrezikshmëria. Që nga viti 2011 është ligji i punës që përcakton smundjen profesionale, përcakton rrezikshmërin, asnjëherë Keku nuk ka ndërmarrë asgjë të bëjë vlerësimin e rizikut për ata punëtorë të cilët janë të rrezikuar. Kjo është e mëndshme. Ne kemi pagesat e fundjavës për punëtorët me ndryshime që kemi fituar me gjykatën themelore, me gjykatën apelit, me gjykatën supreme, me gjykatën kushtetuese, dhe prapë Keku nuk e respekton. Përveç, atyne që ja kanë marë paret me përmbarus, që i bjen humbje për Kekun, se Keku pe din mirë që po e humbë, zdo lanë që po e bën pa din punëtore, me të drejtë, po e humbë, sepse, po pagunë.